Ka nisur tashmë aktivitetet në kuadrin e aktivizimit kundër dhunës me bazë gjinore. Ka qenë organizata gruaja te gruaja që ka realizuar me të rinjtë e shkollave të qytetit të Shkodrës, kryesisht me gjimnazistët, eventin e dytë në kuadër të 16 ditëve të aktivizimit kundër dhunës me bazë gjinore. Një problematik kjo e njohur për secilin prej nesh. Përmes skenave të konceptuara nga vetë të rinjtë, shfaqja me titull 1 plus 1 bëjnë 3, transmetoi stereotipet gjinore të stimuluara përmes situatave familjare dhe sociale me qëllim për të nxitur një reflektim konkret tek të pranishmit, sidomos tek brezat e rinj, të cilët jo vetëm që duhet ta njohin dhunën, por edhe ta njohin mirë atë për t'u përballur në rastet konkrete në të ardhmen, por edhe për të njohur rrezikshmërinë e saj në rast përballje me të në raste konkrete në të ardhmen. 1 plus 1 bëjnë 3. Komponenti dashnie ndryshon rezultatin. Ato që presim në fund nga vetja apo nga tjetri, është ky mesazhi që është përcjellur në ditët e aktivizmit kundër dhunës me bazë gjinore. Aktivitetet në këtë kuadër pritet të vijojnë edhe në ditët në vazhdim. Ky aktivitet është mbështetur financiarisht nga Canada Fund for Local Initiatives. Për iniciativat lokale, të cilat konsiderohen si të rëndësishme, dhe dhuna me bazë gjinore është një prej tyre, për të cilën jo vetëm që duhet të punojmë në kuadrin e sensibilizimit, por gjithashtu edhe të trajtimit të këtij fenomeni si një problem që nuk duhet të ndodhë më në shoqërinë tonë.